Të sëmurët kronik, moshat e treta si dhe fëmijët e vegjël rezultojnë të jenë ndër grupet që kanë pasur më shumë nevojë për ndërhyrjen e bluzave të bardha për shkak të ndërlikimeve të shkaktuara nga vala e të nxehtit që kanë përthyer vendin prej disa ditësh. Mosha e tretë është një moshë e cila duhet ruhet shumë, sidomos në orët mbi orën 10:30 para ditës deri në orën 6 të mesditës, është mirë që të evidentojnë në mënyrën maksimale të ecurit në rrugë, pa folur për kategorinë e fëmijëve, të cilët absolutisht duhet të evidentojnë këto temperaturat e larta nga djegët, të cilat mund të jetë shpeshherë shumë të rënda për sa i përket shëndetit të tyre, dhe sidomos kategoria 0-1 vjeç, e cila është shumë delikate e lkura e këtyre fëmijëve, dhe në mënyrë absolute nuk duhet të ekspozohet në rrezet e diellit. Me rritjen e ndjeshme të temperaturave, ekspertët e shëndetit publik bëjnë apel për kujdes të shtuar, sidomos për personat që vuajnë nga sëmundjet e zemrës dhe veshkave. Njerëzit të cilët kanë probleme zemre, problemet e koagulimit të gjakut, problemet me hipertension, dhe pastaj sëmundjet e veshkave e me rallë. Deri tek smundjet pulmonare, por thash, do kjo kategori është kategoria e cilët duhet absolutisht duhet jetë shumë më e kujdesme se sa kategoritë e tjera. Specialistët e IShP-së rekomandojnë të konsumohet sa më shumë ujë, të shmanget konsumimi i alkoolit dhe pijeve me kafeinë, të mbahet freskët shtëpia, si dhe të shmanget qëndrimi në hapësirat e mbyllura.